Një prej sheshëve të Sarandës ka marrë emrin e patriotit e njohur Ça Muharrem Rushiti, i vlerësuar me dekoratën e artë të Shqiponjës nga presidenti Ilir Meta në 100 vjetorin e luftës së Vlorës. Ish deputeti Dashamir Tahiri ka zbuluar plakatën me emrin e Muharrem Rushitit, ku një prej sheshëve të qytetit bregdetar ka marrë emrin e patriotit të njohur Çam, duke dorëzuar kështu dhe dekoratën që është dhënë nga presidenti i Republikës pak ditë më parë me rastin e 100 vjetorit të luftës së Vlorës. Së bashku me Tahirin ka qenë dhe stërnipi i Rushitit Skënder Muço, i cili ka falendëruar për këtë vlerësim të dhënë nga Këshilli Bashkiak me propozim të ish deputetit Tahiri dhe presidentin e Republikës për medaljen. Kemi një detyrim qytetar sepse prezantojmë në një qytet turistik. Dhe turisti ka nevojë të di dhe historinë e vendit ku vjen për të pushuar. Por këtë ditë duhet t'i vënë në dini se pavarësisht pashti fotografoni disa të huaj të ardhur këtu tagen. Por nëse ne e shoqërojmë historinë tonë me monumentet, ti afrojmë sepse ky monument afron një pjesë historie, sjell një kujtesë tek ne. Monumentet tjera ka nevojë qyteti, nuk është vetëm kjo i kontribut, kemi kontribute shumë tjera. Ne duhet i prezantojmë, ato që vetë dim ne në memorje tona duhet i prezantojmë me monumente që ata që vina vizitojnë, të shikojnë dhe kulturën e historinë tonë. Ish deputeti Tahiri është shprehur se do të ketë aktivitetet të tila, të cilat kanë në epiqendër personalitetet të çamërisë për pjesën e historisë që i takon. Tem që do kemi shumë aktivitetet të tila, do bëjmë shumë gjëra dhe dhe ne ta shkruajmë historinë tonë, mos ta lëmë të na e shkruajnë të tjerët ose të na harojnë të tjerët. Ne do t'i bëjmë gjërat vetë siç e kemi bërë. Mehmet Nelaj foli në emër të Këshillit Bashkiak për rëndësinë e kësaj dite, kur emri i heroit Muharrem Rushiti përjetësohet në këtë shesh kryesor në Sarandë. Në marrëveshje me anëtarët Krerë Gjirokastrit ai ndërmori një udhëtim luftarak nga çamëria në Labrit. Në këtë mënyrë ajo krijoi kushtet e domosdoshme për shpërthimin e krengritjeve mëtej në Mallakasën, Berat e tjera. Ja dha asaj krengritje, ajo bashkëveproi me qetat e ngritura Gjirokastër në Kurvelesh në Mallakasër deri në Berat. Në këtë ceremoni, aktori mirënjohur Anastas Nika përsolli një poezi të shkruar për heroin Muharrem Rushiti nga poeti Hekuran Halili. O Remne, mali mi mua, që bëre, pse ke mënuar? Remne, çami, trim me derte, historisë në balin bete, bre luft me tri shtete, ndaj i pavar o trim bete. Ftojmë kryetarin e Asociatës Çamëria, zotin Recep Ismaili. Përse që i madh Muharrem Rushiti? Nuk që vetëm zoti familjes tia, nuk që vetëm zoti krajnës tia, po që zot i shumë krajinave të Shqipërisë, që njeri u kjeton dhe Shqipërinë të lirë e të pavarur. Muharrem Rushiti u bëllë hejsi popullor në luftën e jetës dhe realitetit, si biri një antishoveni dhe si vuajtës me gjithë bashkëfshatarët e tij në zonën e Kockës, ai u rente pamat cili don të huaj që në përkëm të lirin. Kështu u shpres studiuesi Halil Shabani në ceremoninë e mësipërme. Veprimtarinë e vetë patriotike a e filluaj në vitet 1895-1900 në Kockë dhe fshatrat tjera të Filatit, me element përparimtarë të kohës në qytetin e Filatit si Riza Gjoleka, Jasin Murati, Musa Demi, Recep Demi e tjerë ndikuan në çeljen e klubeve e shkollave shqipe. Prej tyre a njohu lidhjet me patriotë të shquar shqiptar Mihal Grameno, Dervish Hima, Sabri Preveza, Hil Mosi, Qerqise Bajotopulli, Namik Delvina, Nazif Hadëri, Kristo Luarasi e të tjerë. Muharrem Rushiti, një nga figurat e spikatura të zonës së Çamërisë, ka marrë disa tituj nderi nga qarku i Vlorës, presidenti i Republikës dhe disa institucione të tjera vendore të Sarandës dhe më gjerë.